Kriza e buxhetit po rëndohet gjithmonë më shumë. Këtë radhë ka qenë guvernatori i Bankës së Shqipërisë, i cili ka paralajmëruar se duhet kujdes pasi borxhi publik do të vazhdojë të rritet. Sipas kreut të Bankës Qendrore, rritja ekonomike do të jetë e ulët edhe për muajt e mbetur të këtij viti. Guvernatori Fullani theksoi se ecuria e sektorit privat është ende e dobët, ndërsa theksoi se ka pasur një tkurrje të deficitit tregtar e ardhur si pasojë e rritjes së eksporteve. Ecuria e treguesve buxhetor ka reflektuar politikën fiskale ekspansioniste të ndjekur gjatë gjashtë parë të vitit. Deri në muajin gusht, shpenzimet buxhetore kanë rezultuar 9.2% më të larta se një vit më parë, të nxitura në një masë të konsiderueshme me rritjen e shpenzimeve kapitale. Nga ana tjetër, të ardhurat kanë regjistruar performancë të dobët, duke shënuar rënje vetore për 8.8%. Kjo ecuri është materializuar në një deficit buxhetor rreth 1.3 herë më të lartë se viti i mëparshëm. Rritja e deficitit është reflektuar në rritjen e mëtejshme të raportit të borxhit publik ndaj PBB-s. Në fund të tremuarit të dytë, ky raport vlerësohet të ketë arritur nivelin 63.5%. Ndërkohë, në lidhje me bisedimet e zhvilluara me Fondin Monetar Ndërkombëtar, guvernatori Ardian Fullani deklaroi se Banka e Shqipërisë ndan të njëjtat mendime me këtë institucion. Me një dakordësi të plotë dhe ku natyrisht shikohen rrugë të qarta për një, të thoja, strukturim afatmesëm dhe perspektivat qarta afatgjatë. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani ndër të tjera theksoi se konsumi ka pasur përmirësime modeste gjatë këtij muaji, ndërkohë që investimet janë përsëri në rënje.